Çështja ndaj 3 gjyqtarëve Alex Nikodhi, Petrita Liaj dhe Skënder Damini, të cilët në shkurt të 2019-s hoqën dënimin e përjetshëm të drejtandajtit dhe dënuan atë me 25 vite burg, do të rikthehet për gjykim në apelin e GJKK-s. Vendimi vjen pasi gjykata e lartë ka prishur më parë vendimin për pushimin e hetimeve ndaj gjyqtarëve, duke urdhëruar që çështja të shqyrtohet sërish nga një trup tjetër gjyqtarësh. Arsyet për prishjen e vendimit nuk janë bërë ende publik. Drejtandajti, i cili ka kryer vrasjen e 4 punojësve të policisë, ndodhet në Qeli që nga viti 2008. Vendimi i apelit në 2019 që reduktoi burgimin e përjetshëm në 25 vite, nxiti hetime për korrupsion ndaj gjyqtarëve të përfshirë, duke përfshirë kontrollimin e banesave të tyre dhe dosja e kaloi spakut pas ngritjes së këtij institucioni. Megjithatë, vendimi i apelit që i dha shpresë Dajtit për liri u rrëzua nga gjykata e lartë në qershor 2024, duke rikthyer dënimin e përjetshëm dhe duke vijuar procesin penal ndaj Çështja rikthehet kështu në shkallën e dytë, me shpresën për të sqaruar më tej përgjegjësitë e tyre në këtë vendim historik dhe kontestues.